Shëndetjet e dashur nxënës dhe mirë se po takohemi në orën e gjuhës shqipe. Njësia për ditën e sotme është eseja analitike. Para se të kalojmë te eseja analitike, dhe s'paku një të kujtojmë edhe një herë se çfarë është eseja. Eseja është një lloj teksti ku shprehen bindjet, mendimet dhe ndjenjat lidhur me një ide, një përjetim, një njerëz e të tjerë. Fjala ese është përkthyer nga gjuha frenge dhe do të thotë provë, përpjekje e të tjera. Eseja mund të jetë dy llojesh. Cilat janë ato dy lloje? Eseja mund të jetë kreative, për cilën kemi folur orën e kaluar, dhe eseja analitike. Kujtojmë edhe një esejë kreative, e cila trajton temën në mënyrë të shkujdesur, pa i dhënë shumë rëndësi argumentit, ndonjëherë edhe me nota humori. Ndërsa eseja analitike është diçka tjetër. Ajo quhet ndryshe dhe e mirë fillt. Eseja analitike dallohet për nga zbërthimi logjik i temës, nga saktësia e hollësive dhe argumenteve që sjell krijuesi, nga thellësia e mendimit dhe nga maturia në opinionin e shfaqur. Po si të shkruajmë eseja analitike? Eseja analitike karakterizohet për nga qëllimi, organizimi logjik, tema që trajtojmë e të tjera. Për shembull, nëse shkruajmë esej analitike për një ngjarje historike, atëherë ne përqendrohemi te forcat që kanë ndikuar që ajo ngjarje të ndodhë. Ose, nëse shkruajmë esej analitike për kërkime të ndryshme shkencore, atëherë ndjekim metodën shkencore për të analizuar rezultatet. Po nëse shkruajmë esej analitike për një film, ne përqendrohemi në argumentin se çka e motivon personazhin apo personazhet e atij filmi. Pra, varësisht prej tematikës, eseja analitike bazohet në argumentet të qëndrueshme. Theksoj edhe njëherë, argumentet të qëndrueshme. Dallime në mes të esejës kreative dhe esejës analitike. Sigurisht, esejt kanë ndryshime në mes veti, por ti theksojmë disa prej tyre. Rikujtojmë edhe njëherë veçantitë e esejës kreative. Eseja kreative ka formë të lirë dhe gjatësi si pas dëshires. Ajo mund të përmbaj 2, 3 ose 10 faqe. E veçantë tjetër e kësaj eseje është se tema mund të jetë e lirë, pastaj autori mundohet ta befasoj lexuesin. Te eseja kreative, autori ka liri të plot krijuese sa i përket stilit. Pastaj autori nuk detyrohet të zbërthej apo të zbuloj temën deri në fund. Tek eseja kreative nuk është ndarë domosdoshmërisht në kapitoj apo paragraf. Dhe sigurisht nuk ka një strukturë të rregull domosdoshmërisht, ajo nuk kërkon patjetër një hyrje, zhvillim apo përfundim. Çështja ndriçon tek eseja analitike. Ajo është e kundërta e asaj, çka tham më herët. Eseja analitike ka formë jo të lirë të shkrimit. Ajo kërkon një strukturë të qartë dhe të rregullt. Eseja analitike është e ndarë në kapituj dhe paragraf. Pastaj, nuk karakterizohet nga subjektiviteti. Eseja analitike, tek ajo, autori nuk mbështetet në lirinë e plotë krijimtarisë i përket stilit, dhe autori paraqet mendime të qëndrueshme dhe të bazuara edhe në logjikë. Nga jo që u tha mund të përmbledhi me pak fjalë. Eseja analitike është një lloj shkrimi që ka në bazë faktin dhe jo trillimin. Pra eseja analitike është paraqitja e një lloj argumenti ose pohimi për atë se çfarë analizohet. Qëllimi kryesor i kësaj eseje është i bazuar në argumente dhe analiza sigurisht. Shkrimi i esejës analitike kërkon punë, hulumtim burimesh dhe lexim artikujsh përkatës për çështjet të caktuara. Ndërsa tema e esejës analitike është gjithmonë serioze. Ajo ka një organizim logjik, gjuhë të qartë dhe të kuptueshme. Të dashur nxënës, në fund keni detyrat e shtëpisë. Në fakt janë 3 pyetje të cilave do të përgjigjeni në fletoret e juaja. Pyetja e parë, çfarë është eseja analitike? Pyetja e dytë, numëro disa dallime në mes të esejës analitike dhe asaj kreative. Dhe pyetja e tretë, cili është qëllimi, do të thotë pse shkruhen esejt analitike.
Nëse të dashur, ishte kjo njësia për ditët në sotme. Shihemi në njësi të radhës. Mirëmbithshi.